Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Falendrimet i takojnë Allahut azza wa jall. Salavatet pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam. E falendrojmë Allahun azza wa jall për gjithat mirat. Elus Allahun azza wa jall që Zoti xhallahu ala të na pranojë këtë ditë të agjërimit që kaloi. Në pamundësi të mbajtjes së ligjëratës së zakonshme, para se me thirr namazin e yatsis, një pyetje drejtuar atyre të cilët nuk e agjërojnë Ramazanin, atyre të cilët nuk janë në vedije të plot se çfar humbin nëse nuk e agjërojnë këtë muaj të bekuar. Andaj, me shpresë në Allahun Azza wa Jell që nëse dikush nuk është agjërueshëm dhe ende se ka kuptu se pa agjërim, pra nuk pastrohet shpirti, atëherë do t'ja paraqesmin disa gjëra të cilat i humb ai i cili pra nuk agjëron. O fjala për atë që nuk agjëron pa arsye, pra nuk ka arsye të justifikuar nga shariati islam. Për shembull, arsyeja e parë është smundja, arsyeja e dytë është pra udhëtimi edhe kështu me radhë. Andaj çfarë humb ai i cili nuk e agjëron këtë muaj të bekuar Ramazan? Nga se ky muaj është i shpëmbimeve të mëdha, është muaj të cilin e ka zgjedhur Allahu Azza wa Jall. Andaj, duke e ditur se ibadet, agjërimi është ibadet madhështor, me gjithat, plot njerës, apo kapi muslimanve që i thojnë vetës musliman, humbin shumë për shkak mos agjërimin që nuk e bëjnë në këtë muaj të bekuar Ramazan. E para çështje që e humbin, pra, këta njerës të cilët nuk e agjërojnë Ramazanin, pra është e humbin një derë prej dyrëve të gjenetit. Ajo është dera e agjërimit, duke e ditu se gjeneti ka të dyrë, dhe ndoshta nuk e kemi atë mundësi me i fitu të dyrët e gjenetit, mirë po spaku dhe të mundohemi që ta fitojmë një derë prej dyrëve të gjenetit, ose edhe dyrë edhe më shumë me lejnë Allahut Azza wa Jell. Andaj çfarë hupa i cili nuk e agjëron Ramazanin pa arsye, e para për tyre e humë derën e gjenetit, e cila quhet Ar-Rayyan. Pra, dera Rayyan e cila është ekskluzivisht për ata që e agjërojnë Ramazanin. Dhe thot pejgamberi alayhi salatu sallam, ditën e gjykimit, pra kjo derë i thret ata të cilët ja kanë bërë hizmetin agjërimit, edhe ku të hyjnë agjëruesit në këtë derë, pra yughlaq, mbyllet kjo derë, edhe nuk hyn më në këtë derë askush pos atyre pra që kanë qenë agjërueshëm. Mundet me qenë namazlim, mundet me qenë që ka dhonë zekatën edhe kështu më radhë, por nëse nuk e ka agjëruar Ramazanin pa arsye, pra privohet nga hyrja në këtë derë të xhenetit, që është njëra prej të dyrëve të xhenetit Allahu Azza wa Jell, pra dera Ar-Rayyan, e cila është ekskluzivisht për ata që agjërojnë Ramazanin, pra i përgjigjen ftesës Allahu Azza wa Jell për agjërim. Çështja e dytë që e humbin ata që nuk e agjërojnë Ramazanin pa arsye të justifikuar nga shariati islam, është se këta humbin shpëmbime të panumërta, edhe humbin dashurinë e Allahut Azza wa Jell. Nga se Zoti Xhellahu Ala ka dalluar agjërimin nga ibadete tjera, se ka thënë as-sawmu ose as-siyamu li, as-sawmu li wa ana ajzi bih. Agjërimi është për mua dhe unë di se sa shpëblej për te. Nga se agjërusi i len epshet edhe largohet nga çdo gjë e keqe për shkak këtij ibadeti madhor. Andaj ai i cili e privon veten nga dashuria e Allahut Azza wa Xhel, ai e ka privu veten prej shumë të mirave. Dhe Zoti Xhellahu Ala ne ka lajmëruar që e don kët ibadet, është ibadet i veçantë, dhe Zoti Xhellahu Ala e don kët ibadet. Dhe ai i cili kryen punët të cilët udhëron Allahu Azza wa Jell, i tilli e fiton dashurinë e Allahut edhe ka kikorur fitore pra të madhe. Pra të asyje ka thënë Allahu Azza wa Jell, wa me yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Kush i nënshtrohet Allahut Azza wa Jell e dëgjon në urdhra edhe dëgjon në ndalesa, i tilli ka korur pra një fitore të madhe. Pasaj për çështjeve që i humba i cili nuk e agjëron Ramazanin, pra pa asnjë arsye të justifikuar nga shariati islam, është se ky njeri e humb ndërmjetësimin e agjërimit. Për shkak se ka thonë pejgamberi alayhi salatu sallam në një hadith të vërtet, as-siyamu
والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. أجريمي أذا قرآني ندرميتسوين بر ربنا الله عز وجل ديتنا جكيمت. يأتي الصيام ويقول فينا جريمي ذا ثوت أي رب وزوت يم منعت الشهوة والطعام فشفعني فيه وزوت كتنيري كتروب توندن أكم بريوار نغا ushqimet, e kum privuar nga gjërat që i ka pas halal para agjerimit apo gjatë kohës që i ka halal mi vepru, e kum privu për e këtyre gjërave, andaj ma mundësot të ndërmjetsoj për këtë robë tonin. O jeti e Kur'anu, vjen Kur'ani dhe ndërmjetson, që është kë muaj i Kur'anit, ndërmjetson për robin dytën e gjykimit. Edhe thot, o Zot, menatu hun neume, ja kum pa mundësu gjumin, e kumlon të natën pa gjumë duke lezu Kur'an, feshëfi një fi, ma mundësot të ndërmjësoj për këtë robë, dhe thot pejgamberi a.s. fund hadithit, fejesh fean, dhe me lejnë Allah të azogjel, ndërmjësojnë edhe Kur'ani, edhe agjërimi për robin, apo për atë që ja kam bojë hizmet këtë dy punëve. Andaj ai cili e privon vetën edhe nga ky, edhe nga kjo e mirë, i tili pa e ka privu vetën nga shumë begati. Gjithashtu, ai cili nuk ka gjëron parësye, ka humbë edhe diçka tjetër halon më madhore. Cila është ajo? Ka humbë shansën, mundësin e artë me ju falë gjunat e kaluara. Ka thonë pejgamberi a.s. në hadithin që e transmeton Ebu Hurejra dhe e shënon Imam Bukhariu dhe muslimin e sahihun e tij, se ka thonë a.s. men sa me Ramadanen imanen u ahtisaben, gufira lehu ma te kaddeme min dhembe. Kush e agjëron Ramazanin me bindje të plotë, edhe me shpresë në shpërblimin e Allahut Azza wa Jall, i falet e kaluara e ti me gjunahet vogla. Sa do ato gjunahet vogla qofshin, agjërimi i Ramazanit me lejnë e Zotit Gjellewala, nëse e pleson kushtin e besimit, edhe kushtin e shpresës në Allahut Azza wa Jall, i shlyn të gjitha mëkatet e vogla që i ka bo njeriu. Kret ma modhja prej këtyre gjërave që i humb, a i që nuk agjëron e fundit për këtë video të shkurt, është e humb knacin e Allahut Azze wa Gjell. Allahu nëse është i knashur me ty, a i nuk denon. Nëse është i knashur me ty, ta pranon veprën. Nëse është i knashur me ty dhe vepra tuja, ta mëson gjenetin e ti Gjellewala. Ka thonë pejgamberi a.s. në një hadith vërtet, lisa imi farhatan, për agjeruasin ka dy gëzime. E para për tyre, farhatun inda fitrihi, gëzimi kur e qel iftarin, që Allahu po ja lejon këto të mira që i ka para vetes, i ka pas ndalume, që Allahu po ja lejon mi ngrëm prap. Kjo është e para. Gëzimi i dytë, që kaloi një ditë e Ramazanit e agjërova, edhe gëzimi i tretë, që me shpresë me dalë fitimtar nga kimu i bekum. Farhatun inda liqai rabbihi, kjo është finalja. Kjo është kurora e krejve, çka e humb, a i cili e nësë është binë që duhet më agjëru. Cële është ajo? Gëzimi i agjërusit kur të takojë Allahun Azza wa Jall. Për shka gëzohet agjërusi? Gëzohet që e ka qu amanetin e Zotin vend. Gëzohet që e ka agjëru Ramazanin. Edhe gëzohet që Allahu shka ka përgatit ma modhja e krej këtu i vashtë. Gëzohet kur e shef Allahun të knaqur me te. A ka fitore më të madhe, inderuar e gjëruas dhe agjëruese, se sa me taku Allahun Azza wa Jall, duke qenë Allahu i knaqur me ty dhe duke të busqeshur Zotë Gjellewala, edhe me thonë o robi jem, jo mi knaqur me punën që e ki bo, që ku e ki i gjenetin tem, ja i ki e tanat mirat knaqu, të karon një muj me nejt pa uj, pa ushim, një periud caktume, për që ketë muj, shiko çfarë bukuri kom kriju për tyje, shiko çfarë gjëra të bukura kom përgatit për tyje, shiko çfarë përmblime kom përgatit për tyje. Bile bile ka thonë Zoti, shpërblimi i agjërimit pra është pa kufi në hadith kutsi. Dhe deri 700, deri 700,000, deri pa kufi shpërblimi Allahu Azza wa Jall. Andaj oti që ende s'ke fillu me agjërun, oti që ende se ke kuptu se çfarë ibadeti madhor jetu ona shkalu, pendohu, ktheju Allahu Azza wa Jall në këtë 10 shpartë i mujt bekum, edhe premtoj Allahu që kemi e përmisu vetën, edhe kemi u pendu, edhe kemi agjëru këtë ibadet apo këtë Ramazan. Elus Allahu Azza wa Jall që Allahu t'ju ruaj kudo që jeni. Elus Allahu Azza wa Jall që të na pranoj këtë agjërim. Elus Allahu që këto ibadete që i po i bojmë, sa të kofshin të vogla dhe të pakta, të i bëjmë vetëm për hir të Allahut,
edhe këto ibadete të jenë argument për neve edhe jo kundër neve ditën e gjykimit. Dhe në takimin e arshëm ju dëshiroj pra falje të ravive, do më të rahatshme, edhe ju dëshiroj pastaj pas të ravive pushim të këndshëm edhe syfir të këndshëm edhe agjërim të pranuar. Zoti ju rujt, walhamdulillahi, robbil alamin.